Ndërsa ne, çfarë mbajtën me ato metodat e mqefta, deri në atë shkallë që e pyesin babain tim rahmet i pastë shpirti, tha, i thanë, do të agjërosh? Tha, po. Në qoftë se merrni vesh, tha që s'ka agjërim në Shqipëri, tha, unë do të jem i fundit, tha. Pra që ju sfidoj, që nuk do të më. Për zotin myftiu dhe hoxha i thanë nuk lanë gjo. Por ne prapë themi që shiko, libri i Zotit, kur të ngrihet prej kësaj dynjaje, domethënë nga fundi i kiametit, do të jetë i paprek nga komenti dhe nga kuptimi. Sikur nuk është fillu fare. Sepse, a kalamullah, ku mundet me marrë mendjet e njerëzve? Pra derisa shkoi bota i Fatiha nuk mundet me shku aty ku duhet, për arsye sepse është kalamullah, është dije e Zotit. Por çfarë na ka lënë Allahu xhele xhelaluhu? Aq sa na bën lazëm. Aq na jep me ditë dhe me kuptu prej librit Zotit dhe fjalës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Shife. Vjen një kapitull i shkurtër i Kur'anit. Më i shkurtri. Por shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e kishin për traditë që sapo ndaheshin nga namazi i vitrit, ja kujtojshin njani tjetrit Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr. Inna al-insana lafi khusr. Illa alladhina amanu wa amilu salihat. Betohet Zoti xhele xhelaluhu në kohën që e ka kriju vetë. Ama vetëm Allahu ka mundësi, kuvet, fuqi që të betohet, jo ne. Sepse koha s'është e jona. Ne bashkë me kohën jemi të kriju. E çfarë thotë Allahu xhele xhelaluhu? Pasha kohën thotë. Inna l'insana lafi khusr. Të gjithë njerëzit janë kokë poshtë në humje, në humnerë, të maru, të shkatërru. Pra, betohet në një gjë shumë të rëndësishme që na e ka lënë në dispozicion. Ka gjë më të mirë se sa koha. Pasha Allahu. Edhe ata që janë banesat e varrit, thonë o Zot na e qit pak. Të bimi herë në sexhde. Të falimi namaz, një, një, një. Sepse i ka kalu jeta s'është falë asnjëherë. Dalim i herë kam o Zot, që rasti u ke dhonë atyre? Ju që jeni bashkë me mua sonte këtu. Na e jetë me ne atë rasti i s'ka më. Se ne kemi thonë, se kur pysim do, zakonisht na pysim kështu në vdekje. Po kur kush ka ardhë prej anej me na kallzu ne? Ne i themi rri pa merak se nuk ka shku në punë. Po ka shku në banesë varrit. Kur shkon në punë, mes pritës e le prapë këtë, këtë darkë. Ka mundësi që të mos vijë se i natë diçka, por e përgjithshme është që me ardhë. Edhe ka lënë dispozicion kohën. Edhe e ka deklaru i madhi Zot, është e padiskutueshme që krejt janë humje. Pse? Nëse s'majnë lidhje. Nëse s'majnë lidhje.